Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Falimin derit! Ajo mori një qep dhe e fërkoj në dorë, rezultati ishte i mrekullueshëm. Pas ta provoni, do t'a kupto një arstuen me stiguri. Qepa është një përbërës, shumë i rëndëstishëm për përthuese gjdo ushqim të shishëm por ju mund të mos të dini sa ato kanë disa përfitime, shëndetsore për te vlerave të tyre ushqyese. Kjo mrekulli mund të përdoret si një ilaq natural i gjithanshëm, si në rastin kur një i fërkoj në dorë dhe pati disa përfitime. Djegjet, thjesht pristi një qep në gjusmë dhe mbajen i bidjegje, dhe i sa djegjet të largohet, Lëngjet veprojnë si një që të sues dhimbjesh dhe vetit antiseptike të qepës, mund të parendalojnë dhe mbëzat dhe të zvogëlojnë reziku e infekcionit. Pitskimet e insekteve Aplikoni qepën e pa përpunuar në pitskimin e insekteve. Kjo ndihmon në nëzirën e helmi dhe reduktimin e dhimbjes dhe ëntjen. Dhimbje në veshë Vendosja një zemre qepe Në kanalin e veshit gjatë natës do të zbusë dyllin dhe do të reduktoj dhimbjen. Ethet Apo mbyteni nga ethet Gja gjumit vish një me unaza qepe Tingëllon e që diqme, por në dihet së kjo ndihmon në ullin e temperaturës. Dezinfektimi Me qënë se qepa thith bakteret, lini qep të prera në shtëpi, për të parëndaluar për hapjen e gripit dhe së mundjeve të tjera virale. Nëse konsumoni qep qdo dit, ja që farindoth organismit, qepa është një nga perimet më të lashta në të gjithë historinë e njërzimit, Përdorimi dorimi saj daton plot 3500 vjet më parë, Për ekspertët qepa është pash një ushqimi klasit të parë dhe jo vetëm për përdorimet në guzhinë. Qepa kundër së mundjive kronike, bashk me shegë dhe qajnë e malit që cilësohen si ushimet më të shëndechme për një rion, qepa renditet ndër ushimet superiore. Qepa kaftë si parendaluese, por është e dobishme edhe në trajtimin e shumë së mundjive kronike si që janë së mundjit koronare, diabetit tipit 2 e të tjerë që e është rëndësishme edhe kundër së mundjeve të shkaktuara nga ushqimi dhe mikrobet. Ekspertët thonë se për bërësit e qepës janë të jarëzakonë shumë në mbrojtjen e organizmit, sistemit imunitar, funksionin e shëndechëm të hormoneve e të tjerë. Qepa për zemrën Qepa rinë të mbroj zemrën shumë më mirë se produktet e tjera. Qepa ullë kolesterolin pengon forcimin e enëve të gjakut, i bën ato me elastike dhe mirë tensionin e gjakut. Qepa kondër diabetit Për fatë mirë qepa ka aftëstin të ullë ndjeshëm nivelin e sheqerit në gjak duke u bërë një alat e organismit në betejen kondër diabetit të tipit 2 dhe mbi peshës. Sigurisht që qepa nuk mjafton që ju të keni peshën më të mirë trupore, por ajo ju vjen në dim nëste konsumoni së paku një në dit. Falë qepës zbehe dëmi i ndyrnave dhe sheqernave. Ndaj duke ngrën qep ju do të mirë në nivelin e sheqerit në gjak dhe peshën trupore. Qepa, armiku i qelizave të dëmshëm ekspertët kanë rekomanduar një zëri se një rjo duhet të konsumoj pa tjetër një qep në ditë, Si pas tyre, qepa e freskët përmban shumë substansat të rëndësishme mbrojtëse për shëndetin. Me gjitha të, ata thonë se qepa e gatuar nuk humbet shumë pre aftësive mbrojtëse. Përfshini qepët në salata, perime dhe gatimet të ndryshme lëngu i qepës, si ta përgatisni për organizmin tuaj. uaj. Kolla është një reagimi i trupit, ndaj një iritimi në gryk dhe mund të shkaktohet nga allergjit, asma, pneumonia, viroza dhe eftohura. E kollitura është një simptom shumë normale, por nëse zjatë më shumë se një javë, duhet të kërkon një këshillën e mjekut për shkache dhe trajtimet e duhurat. Një nga kurat naturale për kohën në shtëpi është lëngu i qepës, për bërësit janë një qepë e madhe dhe mjalgë. Për gatitja, prisni një qepë të madhe në copat të vogla dhe vëreni në një kulorës dhe të imët metalike si të qajtë mbi një enë. Shtypni copat e qepës mbi kulorëse për të përftuar lëngu në sajtë. Një mënyr tjetër është që të grini qepë në mikser dhe ta kuloni. Lëngun e përftuar për në sasti të barabarta me mjaltin. Lëre një përreth 4 orë në kavanoz në mënyrë që të përzdihen më mirë. Pini një lukë qaj nga kjo përzdirje dyherë në ditë për disa ditë. Blirat e lëngu të qepës janë të shumta. A i përmban fiber, vitamin B6, flavonoid, kalcium, magnez, kalium, selenium dhe fosfor. Përfitimet shëndetësore të lëngu të qepës Lëngu i qepës mund të përgatitet edhe duke zirë qepë në uj, 4 kokra qepë mesatare për 2 litra uj. Mund të pini, gjusë më filgjani qaj në dit me pak mjalt. Lëngu i qepës për pastrim për bërësit e qepës ndihmojnë vitaminën C që të largoj të kësinat e dëmshme nga organizmi. Aminoacidet e këti lëngu ndihmojnë në zirjen sa më të shpejt të substancave të dëmshme në përmjet urinës. Shëndeti i zemrës Si pas të dënave, konsumi lëngu të qepës ndihmonë në parendalimin e mpikse së gjakut. Një nga rësyet kryesore, të shfaqës të sëmundjeve të zemrës. Këllëngë dihmon në ulin e ndjeshme të kolesterolit, një armik i njohur i zemrës. Diabeti Lëngu i qepës luan një rol të rëndëstishëm në trajtimin e diabetit. Si pas të dënave, mineralet që përmban ky lëng përmjërsojnë aktivitetin e insulinës në largimin gradual të sheqernave nga gjaku. Së dyti, flavonoidët të këllëngu i qepës ullin nivelin e lartë të glukozës në gjakun e njërzve të cilët janë të prekur nga diabeti i tipit 2. Immuniteti Pirja regullët e lëngu të qepës i bën mirë imunitetit. A i është i pasur me vitaminë C e cila lufton bakteret dhe gjithashtu virozat. Nëse jeni të somur dhe pini lëngu në qepës, do të vëreni se shërimi do të jetë më i shpetë. Tretja, falë fibrës lëngu i qepës e bën tretjen më të lehtë dhe më të mirë. Fibra për mirëson lëvizën e zorëve dhe nëzitë rritin e baktereve të reja. Kura me qepë dhe mjaltë Kombinimi i qepës me mjaltë mund të t'ingëlloj pas zakonë, por në të vërtet është një kure mirë dhe krejt naturale kundër infekcioneve bakteriale. Një studimi viti 2012 -20 analizdojnë dikimin e qepës dhe mjaltit. Qepa dhe mjalti janë të pasur me përbërës të jarë zakonëshëm që luftojnë mikrobet. Për më te, përës ti mjalti ashtu edhe qepa, pengojnë rritin dhe zhvillimin e baktereve dhe mikroorganismave të dëmshëm si të përgatis një kurën me mjaltë dhe me qepë. Përstjeni një qepë me satare të grirë dhe tre lukë gjelle me mjaltë. Mbulojni me një napë dhe lëreni i gjagjit natës në temperaturë ambienti. Të nesër me nkullojni dhe pjeni 2 dhe në 3 herë në ditë, si shëru për 3 dhe në 4 ditë. Konsumit duhet të jeti nga daltë dhe me një lukë qajë, ju do të shmangni këto probleme të përdiqme. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!